në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Nisin kufizimet e trektimi të vaj të lule djelit në vendin ton nga dita e sotme. Importuësit më të mëdhenj të vajt par se që nga mua i qërshor në vend do të fillojnë të ndijen ku vizimit e vajt u shimor, përshka këtë rënjës të lartë ofertës në tregjit evropiane, pas shumë shteteve në Evropë që kanë vendosur kufizimin e blerjes e vajit ushqimor nga konsumatorët në supermarkete. Në tregun shqiptar të para që po vuajnë kufizimet e furnizimeve janë tregtarët e vegjël. Bizneset e vogla të mallrave ushqimor të kontaktuar nga gazetarët pohojnë se nga dyqanet të shumicës nuk mund të blejnë më shumë se 15 apo 30 litra vaj lule djeli për shkak të mungesës të furnizimeve. Pikat e shumicës nuk të furnizojnë më, me më, më shumë se 30 litra vaj, pasi edhe ato ka munges furnizimesh. Shqecim është edhe qmimi lartë, pavarësirë se konsumatori vion të blej markat e vaj të lulledjelit, ndërsa për vajin me qmin më të lirë, por që është një mark e re që ka dalë së fundmi, nuk ka kërkes, pohon që Amila Jazi drejtu i si një ushimore në zonën e freskut. Aktualisht, qëmimi i shqitje së vajtë të lullet djeli të përsaktuar nga bordi transparentës është 381 lek për liter për konsumatorin dhe 326 lek për shqitje nga konsumatori. Për importuesit, margjë e fitimit i përsaktuar nga bordi është 35 lek për liter dhe për trektarët e pakicës 6 lek për liter. Përveç mungesës të funizimeve, Bizneset e vogla në grënë shqecimin se margjë i fitimit që ullën pikat e shumicës është 50% më ullët se margjë i fitimit i miratuar nga bordi. Për vajnë e lullet djelit, situata është rënduar, pasi 80% të konsumit botëror mbulot nga Ukraina dhe Rusia. Në këto shtete në muajnë mars nuk u arritë të mbilet fara e lullet djelit. Kështu që duhet padrë kujdes. Cili është mendimi juaj, lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.